Është mbajtur në Katedralen Ngjallja e Krishtit në Korçë ceremonia e fronëzimit të mitropolitit të Korçës Hirësi Anastasit. Kjo ngjarje e rëndësishme është udhëhequr nga kryepiskopi i Shqipërisë, Fort Lumturia e tij Joani, ndërsa është transmetuar live edhe në ekranin e RTS Korça. Kryepiskopi Joan theksoi se fronëzimi i Hirësi Anastasit vjen në një moment të rëndësishëm ku themelet e kishës janë hedhur, kisha është ringritur dhe puna për forcimin e saj duhet të vazhdojë. Me gëzim të madh, por dhe me emocion të thellë, unë po të dërzoj ty këtë thesar të çmuar. Po ta dërzoj jo si diçka që më përket mua, po si një amanet të shenjtë që kryepiskopi Anastas ma besoi dikur mua e tani kalon tek ti për ta ruajtur, kultivuar dhe zhvilluar më tej. E di që po e lë në duar të sigurta dhe të afta, përvoja jote, formimi yt dhe mbi të gjitha përkushtimi yt i dëshmuar më japin siguri të plotë se Korça do të lulëzoj në udhëheqjen tënde. Ndërsa mitropoliti i ri Hirësi Anastasi u shpreh se do të bëjë çmos që të jetë shërbëtori së mirës, dëshmitari së vërtetës dhe mbjellës i paqes. Në këtë ditë të shenjtë, zemra ime ngrihet në lutje dhe falënderim, duke kujtuar fjalët e apostullit Pavli, të gjitha i kam të mundura me anë të Krishtit që më jep forcë. Me këtë besim, ja dorëzoj jetën dhe shërbesën time Zotit, dhe lë veten në duart e tij të shenjta. Ju lutem, mbështeteni me lutjet tuaja këtë shërbim timin të ri, sepse pa lutjet e popullit të Perëndis, çdo peshkop është i dobët. Ju ftoj të gjithëve si një trup i gjallë dhe bashkësi e dashurisë, që së bashku të ecim në këtë udhë të bekuar. Në këtë ceremoni kanë marrë pjesë anëtarët më të lartë të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, personalitete vendore dhe qendrore, si dhe besimtarë e qytetarë të shumtë.